Mirë se erdhët në këndin tonë të gatimit. Filloj me një herë me recetat që zonja Vjollca ka menduar, jaftë mbarë. Edhe besoj se do përqëndrohemi edhe tek recetat që na forcojnë pak imunitetin. Patjetër, prandaj kam menduar që kam shtuar çik kalori sot. Jo, si kam shtuar unë. Kam zgjedhur recetën që të ketë çik më shumë kalori, për arsye se të përballojmë të ftohtin. Atëherë sot do të gatuajmë një gjellsh, alla shqiptarçe, mish viçi me lakër turshi. Do ta kombinojmë me ca speca. Duhet të vendosim patjetër në ushqimet tona vitamina C. Është e vërtetë. Dhe është e qartë që kam prur edhe në recetën e dytë, ku do të bëj disa makarona me bizele, me të kombinuara, me portokall, etj, me limon, pak më vonë flasim për të. Ktu, për të realizuar këtë recetë, na duhen dy kokra qepë, të cilat unë i kam zbutur pak, e shofim në tenxhere, e marrim në tenxhere këtu. Pra qepën. Nuk e kam zverdhur fare, por duhet të zverdhet një çik. Ndoshta unë për ditë kam thënë që vetëm sa ta zbusim, këtu e kam tretur qepën dhe do të hedh mishin të larë, të tharë, të prerë dhe në kubik sa një kafshat goje. Kështu e aplikoj më tepër unë edhe në familjen time, nuk bëj kështu mish me copa të mëdha. Dhe tani do ta vendosim në zjarr, duke shtuar pak më vonë kripën dhe piperin me zi. Pra, dy ingredient, qepën, pa tjetër, tre lukë vaj ulliri, kam vendosur dhe një lukë gjalpë, sepse do të ma lidhi akoma më mirë, të ma trashi pak, në basi nuk do tjetë një gjellë me shumë lëngë, po do tjetë në një trajtën e një salcë. Pra, qepën e kemi ka urdisur me një lukë gjalpë dhe 2-3 lukë vaj ulliri. Mishi nuk është i manjë, kryesisht vetëm tullë, pjesën e tullit të prerë në copëzat të vogla. Dhe nëse ka një copë kockë, mund të vendosim aty brënda dhe në basit i marim lëngur, mund të heqim. Pra, vajnë e kemi vënë, një lukë gjallë vitam, do të hedhim kripën dhe piperin, në bas 5 minutash, dhe më pas do të hedhim salcën. Nëse ju keni koncentrat salcë, do të mjaftoj një lukë, sepse në drasën e zezë, unë kam shkrujtur 50 ml, por unë dhe në familjen time, dhe këtu në emision, aplikoj më tej për këtë puren e domates, basi ma bën më të shishme. Më të shishme, nuk kam nevoj që ta tres, më ndimon shumë edhe për kohën, për të gatuar recetën. Shka mund që të flasë kajtë shpejt? Po më rëdhit? Si ti e ke marrë me shumë shpejt. Atere, në basi të hedhë salcën, një lukë, mjell divela, që unë e përdorë për byrek, për mbëlsira, për petula, për krepa, për qëfar të dëshëroni ju për të bërë buk, është një miell universal që mua më sjell recetat ashtu si që i dëshëroj unë. Një lukë gjele, jo me maj shumë, do të atresim të akaurdisim në bas këtyre, në bas salqës. Mirë, shumë, mirë. Sa të filloj të ndryshoj pak? Po. Pastaj, lakrën turshi, do të aprovojmë njerë, unë nuk e kam në shtëpi, e kam blerë të gatshme, do të aprovojmë se qëta kripë ka? Kishte një qikë kripë, unë e shplava mirë. Nëse do isha në shtëpinë time, sigurisht masa e kripës do t'ishe në masën e duhur, edhe nuk do t'a shplaja mirë, sepse keni vënre ju, ose keni dëgjuar të parët që ajo lëngu i lakrës dhe shumë i shëndetshëm dhe ndimon dhe gjellën që të bëhet akoma dhe më e shishme. Unë e shplava, do t'jeme sinqertë, dhe nuk mund të thema në visave që nëse ajo shumë e kripur, ta edhin me shumë kripë. Lakrën dhe speca do t'i hedhim në 20 minutë që në fundit fare. Pra, do të filloj të zjej mishi. Gjdo al dente dhe specat edhe... Por lakrën të shi hakë që si qështë. Edhe specat më t'hajnë ashtu. Kështu që i dua, është vërtet që i dua në që al dente. Me gjitha të speca do t'jenë të gatuara. Në fund fare shiko sa pak. Se do thoni ju pana. Po, 4 lukë gjele pana. Dhe bëm ndryshimin e bëna të salcën që dua unë. E jep më të... Ta shohu njërë këtë, së më ngrohë e botë. Kripi për i zinë të kemi edhur ende, pra qepa, pasta e mishi, kombinuar me pak vajulliri dhe me gjallë, edhe për t'i dhënë atë formën pak më kremoze, tek sa qepa tretet edhe, pra ndaj përdoret qepa në çdo gatim, sepse ajo i jep atë formën pak kremoze gjellës. Tani, kalorit janë mjaftushëm, dhe nëse do t'a hani këtë gatim, sigurisht me një qik buk të thekur, nëse nuk do një të hani buk, mund të zjeni patate, mund të shëqëroni me feta patate të zjera, mund të sajoni edhe si salat. Unë të ndosa që të sil me një salat me makarona,
Prandaj, kush ka bizele në shtëpi, në frigorifer që ne i marrim dhe i mbajmë aty, mund të nxjerrin 150 gram bizele për 4 persona gjithmonë. Në një tas kos ose shishe kos, jo plotësisht, 250 gram ose mililitra, 2 lugë do t'i hedh majonez. Nuk është në kalori palese çfarë, po jep një shije akoma më të mirë. 4 persona që ne gatuajmë, 2 lugë janë gjysmë lugë e bie persona. Bravo. Këtu kam një limon, e kam nxjerr limonin, e kam shtrydhur, e kam bërë gati, edhe biletë kam kulluar. Kam 2 portokalla, po mund të vendosni edhe 3 dhe 4 portokalla, ta filetoni, të nxjerrni vetëm fetat e portokallit pa të pjesën e lëkurës, ti prisni në kubik. Do t'i miksojmë të gjitha së bashku dhe me pak fare djath, dhe është dhe vak më vete, dhe është një recetë e shkëlqyer. Mishi, mishi. Kështu duhet mishi. Dhe mos na ngjitet shumë. Kështu duhet. Mishi duhet të ketë kaudisin pak më shumë. Po, të marrë ngjyrë. Prandaj e theksova. Kisha mendim se ti bëre mirë që më kujtove se edhe na ndodh që mund të na digjet. Ha. Tani ka një moment i kjo zonja Vjoca, ku kuptojmë lakrën turshi, atë pranë zjarrit ose pranë të ngrohtit na shijon shumë. Pra, çepa, çepa dhe mishi do të marri pak ngjyrë. E theksova që në fillim, tani do të hedh salcën. Do ta zbardhim çik më vonë, duke hedhur në fund fare panën. Atë panën e lëm salcën sa të marri pak fare ngjyrë, do të hedhim pastaj një lugë miell dhe menjëherë mbas miellit më duhet do të marr këtu. Pak ujë të nxehtë dhe e shtojmë. Do të më duhet 500 gram mililitra, më falni, uj i ngrot. Po. Ma, do të marrë shujnë aty të nga... Po, po më duhet me një rujnë, më jip që ka të broken. Po, pa tjetër që të mos... Garushën e kam këtu. Fix të 500 mililitra shë e ki këtu. Po, e kam këtu. E bëj gati uj. Mjefton ka që mija? Se the jo plot, o? Jo plot, po. Mos ja hidh njërë. Mos na jetë se nga në gjitët, po. Pra kemi edhur qepën, mishin, purjen e domates, po përgatitemi për të filluar dhe për të kthyer pak sa në më kremoze, po. Me anë të mielit. Pastaj do të shtojmë për sëri uj, po në një ko jash, këshu duat, shiko, ndahet salsa tani është... dhe del yndyra, tani hidhe mielin. E trazojmë. Pra fash nuk do t'jetë një gjell e lëngshme. Lakra, preshi, spinaci, nuk duan lëng të tepërt, të ja, në basi të gjithë ingredientët u bashkuan, unë do t'hedh. Ja. Do t'a lëng këtu. Gradualisht do filloj do trashet pak lëngu. Po do trashet e do zhjetë për njerë, e lënë një 15-20 minuta, e shohim, dhe më pas do të shtoj, ja edhe pse të gjithë ingredientët të morën ngjyrë, nuk është se kanë marrë një ngjyrë të tepër. E vendosë kapakun, dhe dirë tani, këto skuqet u bën një qik në temperaturë pak më të lartë, që të kapesh mishi edhe qepa, tani e ullë pak temperaturën. Me njëherë, nga që uju ishtë ngrotë, shiko, filloj të fluskoj. Filloj të fluskoj dhe kemi thënë dhe do t'a përsërisim për në një anvis të re, për një vajs të re që në ndjek, gjithmonë në gatim mundohemi që t'hedhim ujin ose koncentratin që farë kemi lëngun e mishit apo të pulës, të jetë gjithmonë i ngrotë për arsye që të kapet dhe të filloj për njëherë. Që të mos shpenzojmë kohën, dhe të ngrohet dhe më pas edhe koha, po dhe... të bërësit e tjerë... Ndo njëherë mund kemi në i përbërës që aj uj ftohtë, nëse do të kemi në një makaron ose oriz, në një oriz, po, nuk na e lë orizin kokër, po na e zbut ose na e bën të qullët. Të bëjmë një përmbledhje zonja Vjoca tani të përbërësve, deri tani kemi arritur deri pothuajse në mesin e përgatitjes së recetës, e cila është mishviçi me lakër turshi. Kemi përdorur 600 gram mishviçi, është një recetë për 4 persona, 2 qep, 3 lugë gjelle vajulliri dhe 1 lugë gjelle gjalp, ku ka urdisim qepën dhe më pas mishin e viçit, 50 ml salcë domateje, 1 lugë gjelle miell, 2 gjethe dafine, një speci kuq, një speci jeshil, 500 gram lakër turshi, 3 lugë gjelle majdanoz, 4 lugë gjelle pana, kri, piper i zi. Këto janë përbërësit e recetës, tani është momenti. Unë do të hedh erëzat, që është dafina në këtë rast. Do të hedh gjethen dafinës. Edhe përveç se aromës që jep gatimit, ne marrim edhe
gjithë vlerat që ka dafina, që e përdorim shumë edhe gjatë kësaj periudhe. Patjetër, që edhe bëjmë dhe çaj për kohë. Sigurisht, po. Hedhim pak krip, se lakra do të kesh parasysh, secila nga ne do të ketë parasysh që lakra ka krip vetë. Hedhim dhe pak piper për të lënë që ti ndjem në fund edhe pak aromën e freskët, kush e dëshiron të piperit, mund ta hedhin në pjatë, në fund fare, ha. I trazojmë dhe një herë dhe urdhra. Një nga zajeret e dimrit që anvisat përdorin çdo vit është dhe lakra tushi që sot po e sjellim në formën e një gjelle, por mund të bëhet edhe lakror me po mund të bëhet edhe japrak me lakër tushi. Shumë të shishëm. Bëhen sallatë, ekstra edhe sallatë bëhet me vaj ulliri, me patjetër, me lakër, me një çik limon, portokall, me ca ullinj, me një pjat fasule. Shkon shumë në këtë stil ndimri. Jemi brenda, jemi ke tradita. Po edhe perimet e tjera që nuk duhet të mungojnë, është një rekomandim i pashmangshëm i të gjithëve për të luftuar, të thuash, jo vetëm të ftohtim, por edhe gjendjen gripale. Virozat e stinës. Në fund fare do të përdorim edhe majdanozin që të japim shumë por, më shumë. Por kryesisht vetëm gjethe, do t'i heqim këto bishtat, po, do zgjedhim vetëm gjethe dhe jo shumë, po tre lugë gjelle, i grirë imë, dy lugë gjelle mjafton. Për t'i dhëm një aromë në fund fare. Po, do t'i lëm pa kota një të zjej. Po, të zjej një shi bashkë me përbërshet e tjerë që hodhëm dhe bëjmë një shkëputje publicitare për të rikëfyrë dhe për të vazhduar me po këtë recetë. Dhe jemi rikëthyrë, vazhdoj me pjesën e parë, vazhdoj me përgatitin e recetës, si kundër ju thamë, po përgatisim mish viçi sot me lakër tushi, kombinuar bashkë me speca të ngjyrave të ndryshme, kryesisht ngjyra e kuqe, sepse janë edhe më antioksidant, me përmbajtje të lartë të vitaminës C, çka na duhet shumë gjatë kësaj periudhe, aq më tepër edhe tushit, që regulojnë pak florën e zorve dhe që përdoren, sidomos në dimër, na ndihmojnë të shoqërojmë edhe gatimet të tjera. Majdanozin po e pret zonja Vjosa sepse na duhet ta hedhim në fund. Deri tani si kemi vepruar për anvisat që se kanë patur mendjen dhe të hapur ekranin. Me që hanë dhe shumë ushqime për kalori, e teprojmë, jo e teprojmë, po e rrisim pak këtë dozën. Na ndihmon turshit, na ndihmon edhe për tretje. Janë shumë të mira, kështu që në masën e durë, kuptohet. Çfarë do bëjmë tani apo çfarë kemi bërë? Çfarë kemi bërë dhe çfarë do të bëjmë? Atëherë, për ndonjë që sapo ka hapur televizorin, kemi vendosur në tigan 3 lugë gjelle vaj ulliri Altis dhe 1 lugë gjall Vitam. Sapo të ngrohen të shkrin, kemi vendosur 2 kokra qep jo të vogla, qep mesatare, të grira imët dhe i kemi kaurdisur ato duke mos i lënë që të marrin ngjyrë fillimisht, derisa ishin në tretje pa ngjyrë. Pastaj hodhëm në të 600 gram mish tul të prerë në kubik, kubikët sa të nxej luga dhe kafshata e gojës, i ka urdisëm së bashku deri sa i japim një qik ngjyrë. Kjo ndodh në një temperaturë mbi mesatare, një maksimale fare. Më pas, hodhëm 50 ml, një filxhan kafeje, plot me purej domate. E ka urdisim deri sa dhe pureja e domates, skuqet pak, e tregon vetë nuk dhe është e ajo ngjyra e kuqe. Bravo. Fillon me dhe fillon ndahet vaji, na del pjesa e ngjyrës. Në atë moment do të hedhim një lugë gjelle, po jo me maj shumë, një lugë të shtrirë gjelle me miell. E ka urdisim së bashku. Ndaç i hedhim në atë moment kripi per të zi dhe dy gjethe dafine, ndaç i hedhim 500 ml ujë, mbasi kemi mishin dhe mishi do nxjerrë lëngun e tij, po kemi dhe perimet që do nxjerrin lëngun dhe nuk është nevoja që sot ne të përdorim koncentrat, apo jo, ja, ha? Po është e vërtet. Kështu kemi që kemi mjaftueshëm edhe sasinë. E kemi mjaftueshëm, po. Hedhim lëngun e ujin, pjesën e lëngshme, ose në këtë moment hedhim gjethet e dafinës, kripën dhe piperin e zi, i vëmë kapakun dhe e lëmë që të zjej për 15-20 minuta. Ha? Tani, çfarë do bëjmë? Ne këtë pjesë arrim ti hedhim lakrën edhe specat? Ne do t'i hedhim. Do t'i lëmë ndoshta pak më shumë dhe në temperaturë pak më të ulët. Kjo që sa po tha zonja Vjollca, përkthehet në këtë gjendje që kemi. Pra, deri në këtë fazë kemi hedhur ujin dhe dafinën. Është e dukshme se niveli i pjesës së ujit ka zbritur, nuk është më në gjysmën e tenxheres. Do të edhe rreth i tenxheres, rreth e qartë. Ti hedhim lakrën tani? Hedhim lakrën tani. Po. Në këto minuta të pjesës së parë hedhim lakrën. Un kam më shumë se 500 gram. Po e shohim edhe sipas madhësisë që kemi në fakt edhe të sasisë të tjetër të bërëzve. E hodhëm. Në të bjerë nivelli, sepse do të kuret pak. Jo, s'ka problem, mund të hedhim edhe një qikujnë e tani, deri sa nivelli uj lakër, jo, do të hedhim dhe specat.
Tani, unë kisha dhe një qikë specë të verdhë, dhe e hodha atë specën e verdhë. Mirë i bënë edhe vlerë atë shtonë. Hedhim edhe specat, dhe lakra është pothuaj se e gatuar. Pjesa që do të gatuhet këtu, është vetëm pjesa e mishit. E kthejmë një qikë shumë e kujdes. Dhe do të avëm në një nivel uj. Pra është i nevojshme të jetim dhe perime, po. Ja. Gjithmonë mishi letë riposh, se do kohë më të gjatë për të zjerë. Jedhëm dhe pak fare uj. Dhe i kemi fiks për të lënë në qetsin e vetë, në i temperaturë konstante. Po, jo në temperaturë të lartë, tani e kemi ullur temperaturën, e kemi nën mesatare. Jo të ullët fare, po nën mesatare. Në fund fare, pasë të të edhim kur të servirim panën? Në fund fare. Në fund fare panën. Në fund, vetëm sa ta fluskojmë, ashtu si që bëjmë edhe supa. Qikon, lëngu është i trash, por dhe mund të hollohet për momentin, pasi do të nëzirin specat pak ujë. E provojmë një qikë për kryp. Pra, arritëm që të hedhim që në këtë pjesë të parë, në mënyrë që në fund fare të pjesëve të gatimit, kur kemi përgatitur edhe salatën, që do tjetë në pjesën e dytë me gjithë të përbërës, pra me bizele, me portokaj, djatë, limon, proshut. Makarona do në 10 minuta të të zinë. Kemi vendosur ujnë. Kemi vendosur ujnë, do të hedhim dhe krypën dhe në qikë më vonë, do më kur të hymë në emision, makaronat kanë filluar procesin e zjerjes, që ne më pas kemi paralelisht edhe me përbërësit e tjerë. Atëherë, për të mbyllur pjesën e parë, për të lënë perimet në zjerje, do bëj një përmbledhje të tabelës dhe më pas do të prezantojmë përbërësit e recetës u dytë, të cilën do të gatuajmë pas fleshit informativ. Pra, receta e parë, e cila përfundoi dhe kemi vendosur për të zjerë, është mishviçi me lakër tushi. 600 gram mishviçi kemi përdorur, 2 qep, 3 lukë gjele vajulliri, 1 lukë gjele gjalp, 50 ml saltë domate, 1 lukë gjele miel, 2 gjethet dafin, 1 spec i kuq, 1 spec jeshil, mund keni dhe 1 spec të verdh, 500 gram lakër turshi, 3 lukë gjele majdanos, 4 lukë gjele pana, kri, piper, i zi. Besoj se është mjaftushëm sqarimi edhe përgatitja recetës së parë, për të gjitha anvisat, mjafton të keni pak përbërës janë, nuk ka shumë. Mishin e kemi gjithmonë në frigorifer për të sjellë recetat të ndryshme, sot mund të kombinoni me këtë ide që ne sjellim me lakrën turshi. Ta një zonja Gjithana, prezento vetëm me përbërësi se da... Në kanë betur vetëm dy ingredientë, në fund fare, ja, i kemi për ti... Panën dhe majdanozin... Të zjej. Po. Tani... Edhe një pyetje, këtë lakrën turshi, ke marrë edhe atë kërcelin për gjellën, apër nuk duhet aji? Jo, e bleva, s'kishte kërcel. Sepse nëse do t'ishte, sigurisht do t'a i qërë për cellin. Se më kujtojtë të kam bërë një salat, si për ishte pa... Ma dje prerjen do t'a bëje qikë më ndryshe, në fejta qikë më të gjata që mund t'i merni me pirun. Por ishte ashtu e gatshme e gatshme dhe nuk kisha zgjedhje tjetër. Atere, e përsëritëm, kemi portokallët, që është qëllim për të prurë sa më tepër vitamina C në këtë periud. Kam makarona që zgjedhja është e juaja, mund t'jenë edhe në formë guacke, mund t'jenë pana, mund t'jenë fuzili, ato spiralet, si të dëshëroni ju. Kemi një kokër limon që kam këthyre në lëngë, do t'marë këtu dy lugë majonez Helmas, që unë mbaj dhe është e përgatitur me vejsë shumë të freskëta. Kemi... Proshuta është alternativ, mund t'i hidhni, mund mos t'i hidhni. Unë e kisha në frigorifer dhe e vura, por dhe nëse se keni, vazhdojnë procesi i diri këtu, vetëm me bizele dhe portokal, pak djath dhe makaronat janë shkëllqyshëm. Por thash që qëllimi im është që të ristok një qik kalorit në basi e shumë fëtot, dhe e vendosa dhe proshutin dhe kombinohet shkëllqyshëm. Kripi për të zi, djath që t'a pres në kubik të vejgjër, tani do t'a... Portokallin do të qëroj nga lëkura e verdh pa tjetër, por duke e filetuar brënda dhe duke marrë vetëm pjesën e tullit, do të apresit dhe pjesën e tullit në kubik të vegjër. Dhe do t'i kombinoj të gjitha mjafton vetëm të zjej makaronat. Të gjithë procesit tjetër nuk do t'kaloj më në... E shë vërtet, pra nuk kemi shumë... Disha të theksoj që bizeli do t'i vendos tek makaronat, bashkë me makaronat të zinë, 2 minutat e fundit, 2-3 minutat e fundit. Sepse një proces të shkur të ratoj kanë kaluar, nëse kemi marë në ngrije. Nëse do t'ishin të fresta, ndoshta do t'i hitëshin bashkë së bashku, por
bashkë jo veç e veç. 3 minuta është e mjaftueshme, i kullojmë dhe i vendosim në tas. Mirë do të ishte që të ftoheshim pak, më pas do të bashkoj këtu, do të hedh fillimisht kur t'i kulloj pak lëng limoni, duke kontrolluar, nëse limoni është i madh, nuk do t'a konsumojmë të gjithë. Do të hedh këtu dy lugë, do t'i trazoj së bashku, do t'i miksoj, pastaj djathin dhe prosciutën në një tas, do t'i hedh në fund, t'i trazoj përsëri në pjatë dhe ju boftë mirë. Kjo ishte për pjesën teorike, praktikisht dhe në mënyrë konkrete do t'a përgatisim pas pak, pas fleshit informativ dhe hapësirës publicitare, takohemi sërish. Mirë se erdhët, jemi në pjesën e dytë të përgatitjes së recetave këtu në Vila 24 dhe në fakt jemi gati për ta nisur përgatitjen e sallatës me bizele, makarona dhe portokall, sikundër ju e shihni tashmë edhe në ekran të shkruar në menun ton. Zonja Vjolca ka bërë gati dhe portokallin për ta filetuar dhe për ta sjellë në formën e saj të përdorimit në sallata. Po i pres në kubik të vegjël. Do të përdori vetëm pjesa e filetuar. Po. Përbërësit i pamë në ekran, i shpjeguam dhe në pjesën e parë, ndërkohë vazhdon të zjeje edhe i gjella me mishviçi, me lakër tushi, me speca, deri në fund të përgatitjes së sallatës, besoj se do të jetë gati dhe për ta provuar pak sa shijen e saj. Është një recetë e re. E largojmë këtë, nxjerrim një. Këtë mirë që e largova, mirë që e sollëm. Po. Këtej më njanë, do të marim një dras tjetër, sepse kemi dhe një material pikërish për disa gabime që ne bëjmë në guzhin, pas pak e sjellim, pas përgatitjes së salatës. E kemi pikërish me këto drasat që ti përdore dhe ne përdorim në shtëpitë tona. Ashtu. Diferenca me njëra tjetërën, kur presim perime, presim mishin, pas tërtia që duhet të ekzistoj higjiena për se cilën nga mjetet ku prihen perimet edhe mishi veçanërisht. Pas pak e sjellim të pinse, që të mos e largojmë vëmendjen nga përgatitja e recetës. Atëherë, pothuajse kemi drejt zjerjes. Drejt për ka kaluar gjysma e kohës, jemi në rregull. E ula pak temperaturën përsëri. Ktu makaronat po zjej. Kemi përllogaritur minutazhin, 10 minuta e kanë ato. Atëherë, po do të hedhim 2 minuta bizelet së bashku me makaronat që të zjej. Në ujë me kryp. Këtu, i lëmë dhe 2 minuta dhe më pas si kullojmë dhe i vendosim në një tasë të madhë. Mund të marim e të... Dhe vendosim, marim një tasë të madhë këtu njërë, pastaj po. Pastaj marim një tjetë. Presim djathin. Djathi duhet tjetë djathi bukë dhe ju e shikoni se si hecë në fika. Marim të madhin farë? Këtu, po, këtu. Qërojmë këtu nga pjesa jashme. Dhe po të sjellë pas e atë tasin që kemi për salata, që është transparent në përjo, që të duken për bërësit. Që ka dhe dy doreza, këto i hedhim. Dhe presim djathin në trashësi 5 mm, do me thonë një gjysëm centimetri. Mendoj që një copë tillë djath, është mjaftushëm për një person. Eqim, nuk da edhim të gjithë. Dhe më pas, e presim në drejtë këndë, shanë në kubikë. Si është me krypën? Sobëzat të vogla, pak farësh, shumë pak krypë. Ja. Bizilet i hodhëm pra, okej. Po. Sigurisht që kur përgatisim salat me makarona, ne ndërpresim në fund të fare atë procesin e zires duke i shplar, kështu do të veprojmë edhe sot, apo thjesht do të lëmë të ftohen? Jo, nuk do të shplajmë, i lëmë sa të përzim në ingredientet e tjerë. Shiko, mund t'i hash edhe të vakur, ha? Me të të ftohtë, nuk preferon njëri tja të ftohta. Ja. I kullojmë mirë. Një këtë lutem dhe një tas tjetër të vogël do më nxjerrësh. Po. Ja. I kullova shkëlqyshën. I hedhim këtu në tas. Dhe këtu do t'i përzjejmë me të gjithë ingredientët e tjerë. Po. Në kombinimi interesantë se ka futur bizele dhe në makaronave. Si lutë razojnë duke më mëndimuar që të ftohen, në? Në fillim, unë do t'hedh lëngun e limonit. Dhe fillon e ftohët e avash-avash.
Po edhe tasi është i ftohtë, kështu që shumë bukur. Portokalla do t'i hedhim në fund fare. I hedhim dhe prosciutto-n, tash nuk është domosdoshmëri. E keni, ja hidhni. Se keni, edhe mund mos ja hidhni. Me pak lugin që të vazhdoj të razim. Po, më fal, po. Tani, në këtë pasin, hidhim fare pak krip. Pak për ingredientet e tjera. Sepse makaronat gjatë zjerjes, sigurisht që kanë patur edhe sasin e kripës për të zjerë. Po, hidhim dhe pak fare piper. Mund t'i hidhim dhe kokosi, ha? Nuk ka fare problem. Këtu tani më duhet një lugë e thatë. Po, për të marrë majonezën Elma. Dhe sa lugë do të përdonim? Dy lugë majonezë. Unë kam një qikë më shumë kosë këtu, ha? Po jam qikë si... Më mirë të kemi shumë apo pak? Sigurisht që shumë mirë të kemi shumë. Dy lugë. Ja. Është ftohtë. Sot është ftohtë, kështu që nuk po gatuajmë për ato që mbajnë dieta. Një rol shumë të rëndësishëm në ftohtin kanë ushqimet që na mbajnë ngrohtë. Kemi përgatitur ditë më parë edhe materiale që na sugjeronin se cilët janë ushqimet që na mbajnë ngrohtë, ushqimet që na luftojnë të ftohtin, ushqimet që përkeqësojnë të ftohtin. Pra, përmes disa këshillave, mjafton që ne t'i respektojmë, kosin, mund t'a përballojmë më së miri, edhe po, ftohtin edhe kosin gripin. Dhe majonezën e kthejmë, e bëjmë kështu, në krem. Pa. E provoj unë që ta një në qikë, është e drejta imi që ta provoj, unë prandaj shëndoshe. Ky nepsi në fakt, djatin do t'a bashkojmë bashkë me kosin, apo t'a edhim jo, vete? Jo, me edhim këtu, ja dhe në qikë, okay. Edhe pak fare. Provoj që ti këtë është ftohur apo jo. Ja. Duket ajo që nuk se... është ftohur. E, nuk, duket që është nuk është ftohur, po... Jo, e ngrënshme është, pavarësisht avullit. Jo, kam avullin unë se nuk mund të hedh kosin kur ajo është në një temperaturë shumë, shumë të lartë. Është e ngrohtë, jo, e nxehtë, është e ngrohtë. E ngrohtë, ja. Hedhim djathin, që dhe djathi e ndihmon që të ftohet edhe një çik. Po sa të shishme që ishin. Po pritë të shishme do bëhen deri në fund. E hodhëm dhe djathin. Tani këto të dyja recetat mund të kombinohen në zonja Vjollca? Po të jetë shumë ftohtë kombinohen. Okej. Okay. Nëse është ngrohtë, jo. Janë dy receta më vete, sepse njëra mund të na shërbejë për drekën. Po, nëse është ngrohtë, i ham, po i konsumojmë, po do të heqim prosciutto-n këtu. Pa. Tani do të hedh kosin. Mjaftoj edhe për sasinë e yndyrës, zonja Vjollca, apo të vesh ka yndyrë. Kaq. Do të mbetemi. Po, e kemi marr masat, kaq është yndyra. Dakor, po nuk është atëre shumë kalorike që kemi me rak. Jo, jo, jo. Ja. Okej. Shumë bukur. Portokallin e vëm aty ose hedhim gjysmën këtu dhe gjysmën ta servirojmë në fund. Tasi sallatë. Dhe kjo e ka emrin salatë. Salatë. Base, salatat hajnë dhe në verë dhe në dimër. Po të kombinuar dhe me perime dhe me fruta, portokalli në këtë rast, nga perimet bizelet, edhe të krecet atë tjetër janë përfshira perimet, pra ndaj duhet bërë kjo, le temi, menuja, që ne të programojmë që gjatë ditës dhe gjatë javës kemi konsumuar mjaftushëm perime gjatë këti sezoni. Duhet të gjetur mënyra, në të gjitha format, se si ne të konsumojmë sa më shumë perime. Edhe kur bëhet fjalë për shembull kur kemi makarona, apo kur kemi tava të ndryshme, pasticho të ndryshme, mos i lëmë ashtu të thata. Kam parë emisione të veçanta, kur mjek, jo mjek, mjek të dëgjuar, që thonë shërimin e kemi vetëm tek perimet. Dhe ne pse jo të rim larg këtyre, ka për të tërë, mund të vinë të gjithë të hanë. Tas. Hedhim dhe pak portokall këtu.
Në sipërfaqe që vetëm ose liçaja do të trazohet edhe do të lyhen edhe fetat e portokallit, sigurisht. Jo, nuk ka problem, le të lyhen edhe madje edhe lëngun e portokallit dhe të lutem Niki provoje një çik. Do ta provoj pak. Që ti thua shambisave që nuk dominon asnjë shije ëmbël, ë? Përveç se një shije, do t'i kombinoj bashkë me bizelen, po, që janë futur këtu brenda. Po. Një shije majhoshe e kripur. Po. Do të thotë vërtet ndihet më një herë. Ha? Majosh që ka pak portokalli dhe pak majoneza. Po dhe kosi. Edhe kosi. Në fakt nuk ka rita ndihë shumë kosin, po më te për majonezën. Majoneza është shkrirë, është shkrirë, është bashkuar bashkë, ndihën kosi, po ashtu të duket. Më sakt ndihë portokallin më shumë, edhe bizelet. Atëherë, sa mirë që mund ta shfrytëzojmë tashmë edhe vitaminën C edhe tek makaronat, të kombinuara me. Un kam prur dhe një herë tjetër recetë me makarona me portokall, po sigurisht ka qenë komplet ndryshe. Nuk kemi patur bizele, nuk kemi patur hosin. Po. Atëherë. Vërtet shumë e preferueshme për të parë pak mishin. Në fakt, është goxha e preferueshme sepse ka njerëz që ndoshta nuk mund t'i kombinojnë, le të themi, qoftë perimet me frutat, megjithëse është shumë e këshillueshme edhe të kombinohen, por shija ishte unike, mund ta pranojnë të gjithë këtë shijen që provova unë. Tani makaronat. Ka zier mishi? Mishi do dhe pak që të zier. Ne mund të servirim ata edhe mbrapa sa këtu. Po, por, mirë, sjellim sepse na duhet. E sjellim me tenxherën. Me gjithë tenxherën sjellim. Me gjithë tenxherën. Me gjithë tenxherën. Sepse na duhet për për efekt tryeze, për efekt kamere dhe për efekt arkivi ton, recetat që ne sjellim në këndin e gatimit. Të dyja këto receta. Pamja e gjellës nuk do të jetë kështu. Do jetë edhe pak mbasi, me pana. Ne do t'i hedhim edhe panën. Po. Asnjë gjë nuk i bën edhe sikur të zjej pak pana me gatimin, sepse ne do ta konsumojmë, do ta provojmë gjithë. Sigurisht që do zjej. Do zjej me panën, do të hedhim edhe panën, do ta trazojmë. E bën atë pjesën tamam një salcë të vërtetë. Ja. Dhe çfarë aromash mikse mbizotërojnë në tryez? Nuk ri dot pa. Kto janë gatime dimri, ëh? Ne provuar, po është vërtet gatime. Gatimet që kemi prur sot janë gatime për dimër. Po. Ja. Do të hedhim në fund fare dhe majdanozin. Po. Jo shumë. Ja, mjafton, kaq. Teproj bile majdanoz. Dhe sikur je jep një tjetër aromë receta, dhe freskie majdanozi. Kjo është receta e sotshme që ne menduam për të prur pranë jush. Dhe për ta nisur me gatime të shëndetshme. Të shëndetshme vërtet sepse kombinimi i tyre duket që është jo vetëm edhe në shije. Ka zier mishi, po mirë. Sa për merak, po e lëmë edhe për 5 minuta. Të njemi tani me kostot e secilës recetë, duke bërë pastaj edhe një përmbledhje të sallatës me bizele dhe makarona, por fillimisht njemi me koston e mishit viçit me lakër turshi, të cila sapo e sollëm në tryez, për 4 persona kjo recetë kushton 670 lekë. Pra për 4 persona, duke parë parasysh sasinë e mishit të përdorur 600 gram. Po, 600 gram. Edhe pjesa tjetër e përbërësve që ju i shikni në tabelë të renditura. Për këtë gramatur që ju shikni, ne na kushton 670 lekë. Pra, për të orientuar anvisat rreth çmimit të secilës nga recetat. Është një recetë shumë e shijshme. Është e vërtet. Të kalojmë tani tek receta tjetër, duke bërë dhe një përmbledhje të përbërësve, ende nuk e kam bërë një gjë të tillë për anvisat, duke patur parasysh sasinë dhe gramaturën e përkatëse të makaronave, nuk kemi shfrytëzuar gjithë pakën e makaronave, që mund ta përdorim edhe për një recetë tjetër, makaronën divela. Un kam thënë që 2 pako divela ne bëjmë 3 herë makarona. Po, është e vërtet. Sepse ka dhe përbërës të tjerë që kombinohen në to. Pra, salata me bizele, makarona dhe portokaj, po bëj një përmbledhje të përbërësve, 320 gram makarona divela, 150 gram bizele, 160 gram proshut, 120 gram djath kaçkaval, 250 gram kos, 2 lukë gjele majonez, 2-3 kokra portokaj, 1 lukë gjele lëng limoni, kri piperizi. E gjitha kjo, listë përbërësish dhe kjo recetë, ka një kosto, e nxjerrim tani në ekran për të orientuar anvisat, për 4 persona 380 lekë. Por sigurisht jo vetëm për 4 persona, tani varet edhe nga
numri e antarëve që keni në familje, sepse ishte me bollok një tas shumë i madh. Nëse do të ham edhe makarona, po ta provosh patjetër. Më pëlqen shumë lakrat ushi, qoftë në gjell, qoftë edhe në sallat, në yaprak. Më pëlqen shumë. Në byrek, sa e shishme që del, me pak piper të kuq. Do na përcjellësh një tinë byrek? Po. Do na bësh një lakrë? Shumë e shishme. Shumë e shishme. Ja vlen. Duket ja vlen dhe duket që ka marrë një tjetër shije lakrat ushi. Po. Pra nuk mendojmë se kemi po ham lakrë të ushi, po po ham një gjell të re. Duke si ku lakrë të ushi ka ndryshuar emër në këtë kombinim me mishin edhe me perimet e tjera. Dhe si gjithmonë të falenderojmë zonja Vjollca për idesë që sjell. Idet janë shumë të rëndësishme për ta mbushur tryezën plot të shëndetshme, për të mbledhur anëtarët e familjes sepse është mënyra vetme për të diskutuar, për të folur, për të ndarë mendime, për të ngrohur, për të shijuar, për të kënaqur dhe për të jetuar shëndetshëm. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë për të ndërgjegjësuar gjithsecilin prej nesh, apo jo. Si gjithmonë, mos harroni të konsumoni sa më shumë lëngje, frutash, çajrash të ndryshme, ujë, është sezoni i duhur për të përballuar shumë gripra, vërdall. E mbyllim këtu me zonjën Vjollca, do të shihemi nesër sërish me receta të reja. Mos harroni të klikoni në balkanue.com, është rubrika gatimi e posaçme që vjen direkt nga Vila 24. Kolegët e Balkanue vla ndihmojnë për t'i pasqyruar të gjitha përgatitjet e recetave nga zonja Vjollca me gramaturën dhe me shpjegimin për katës. Mos harroni të klikoni edhe në YouTube këndi i gatimit Vila 24. Tani siç u premtuam pak më parë, kishim të bëni me këtë higjienën që duhet të mbizotëroj në drasën ku ne presim mishin, perimet, janë disa truke se si mund të mënjanojmë bakterjet që mund t'i marrim nga mishi dhe t'i kalojmë tek tenxhera me perime apo anasjelltas dhe juve shihni shpeshherë që ne kemi 3-4 drasa që ndrohet njëra hiqet tjetra, kjo për efekt të këtij materiali. Shifeni pak dhe ju. Faleminderit edhe një herë zonja Vjollca, pas pak në pjesën e tretë bashkë. Mirupafsh. Përfaqet prej druri apo edhe plastike ju ndihmojnë në kuzhinë për të prerë produkte të ndryshme gjatë kohës që ju jeni duke gatuar për familjen tuaj. Por cilat janë gabimet që ju bëni në momentin që jeni duke prerë produktet dhe si mund t'i rregulloni ato? Ju përdorni material qelçi për të prerë perimet apo mishin? Është e vërtetë se qelçi për prerje është më rezistent ndaj njollave dhe aromave? Por kjo sipërfaqe e fortë shpejt mund të shurdhoj tehun e thikës suaj. Ajo gjithashtu mund t'ju vënë në rrezik për dëmtime si rezultati sipërfaqes tepër të lëmuar. Një alternativë më e mirë është druri apo plastika. Këto lloj sipërfaqe që përdoren për prerje e mbajnë më gjatë mprehjen e tehut të thikës. Ulumtimet tregojnë se druri ka më pak gjasa që të mbajë baktere, por objektet plastike janë dhe më të sigurta për sa kohë pastrohen. Ju nuk përdorni një objekt të veçantë për mishin. Nuk është sekret se llojet e mishrave, si ai shpendëve apo peshku, mund të ushqejnë bakteret si Escherichia coli dhe Salmonella. Por kur ju përdorni të njëjtin objekt edhe për prerjen e mishit, edhe të perimeve, rreziku bëhet më i madh. Kështu duhet të përdoreni objekte të veçanta për të dyja rastet, ose pas prerjes së mishit pastrojeni mirë drurin para prerjes së perimeve. Ju nuk e përdorni një objekt veçantë për dikë që ka alergji ushqimore. Rreziku gjithashtu mund të jetë edhe për dikë që ka alergji ushqimore, pasi edhe pse objekti i prerjes duket i pastër, mund të ketë ende gjurmët e një ushqimi alergjik. Ndaj duhet t'i kushtoni rëndësi pastrimit të detajuar, sidomos kur bëhet fjalë për raste të tilla. Ju e vendosni objektin prej druri në pjatalarse. Ky objekt është shumë mirë të lahet me dorë, pasi si rezultati forcës larse mund të dëmtoj enët e tjera. Nëse ka njolla apo aroma të forta, ju mund të spërkatni sodë buke dhe ta fërkoni me gjysëm kokor limoni. Ju nuk e keni tharë mirë objektin e prerjes. Një objekt i tillë me lagështirë përcakton bazat për rritjen e baktereve. Lëreni në një vend ku mund kulloj edhe më pas të thahet plotësisht. Ju
nuk e vajosni sipërfaqen prej druri. Me kalimin e kohës, dërasa mund të pësoj qarje. Që kjo gjë të mos ndodh, ju mund të vajosni atë të paktën një herë në javë, apo edhe një herë në muaj. Naturalisht, FAB, ujë natural oligomineral, prej burimeve të shënë mërisë.